Edhe për ata që duan t'i mbyllin sytë. Që ta bëjë planin për anëtarësim të Ballkanit Perëndimor komplet në NATO e në Bashkim Evropian pa Serbinë. Pra, gjashtë shtetet e Ballkanit Perëndimor minus Serbia. Edhe Serbia e ka qartësuar orientimin e saj së fundmi, madje edhe për ata që duan t'i mbyllin sytë. Çifti Putin-Kirill në Moskë e ka miniaturën e vet në Beograd te çifti Vuçiq-Porfirije. Ne jemi më të fortë se kurrë, por na duhet ta pranojmë që ne po e pësojmë më së shumti në rrugën e integrimeve pikërisht nga Serbia. Dhe ky pësim nuk është i kufizuar tek ne, por te i gjithë rajoni ynë që i përkasim. Andaj, i bëjmë thirrje Brukselit, si kryeqytet i dyfishtë perëndimor e demokratik i Bashkimit Evropian e i NATO-s, që ta bëjë planin për anëtarësim të Ballkanit Perëndimor komplet në NATO e në Bashkim Evropian pa Serbinë. Pra, gjashtë shtetet e Ballkanit Perëndimor minus Serbia.